Gjatstinë së verës shumë lagjet të qytetit të Shkodrës vuajnë mungesën e furnizimit me ujtë të pishëm. Më problematike situata paracitet në lagjen Treherojnë, ku furnizimi bëhet me oraret të caktuara gjatë ditës, ndërsa në shumë raste mungon për ditë të tëra. Banorët tregojnë vështirësit që hasin në furnizimin me ujtë gjatë temperaturave të nxehta. Kurku shte gori aftu, ne vjen në tjetë dhe në dy muet, zvjen as pak. Në dy muet, dhe në dy, dhe lujtë atë mas dy muet, shkutet prape, dhe në tjetë, shtatë dojkës. Shumë shtirë, s'ke në ujmë, edhe kur vjen, në jam 4-2, edhe kur vjen, vjen së me gjenë të sorinë. Bajage, bajage i në ujtë ashtë, si bajkaf të me thonë. O shpjes njëtë, kur me ujtë bajtën, nuk njëtë kur, të në ujtë shumë. Atje duhet në 2-300 kg në ditë, a duhet me marë prej të me një 4-5, a shumë është tjerë. Ndërmarja e ujqjellës kanalizimeve të Shkodrës nuk është në të njëjtën linjë, ku zëllënës i këti institucioni thotë se nuk kanë ndërprerje të ujtë të pishëm, dërsa deklaronë se mungesa furnizimit vjenë si pasojë shpërdorimit nga anë atë qytetarve. Orare nuk kemi vendosë nas një zonë, nas një rajon të qytetit Shkodrës, por munges ujtë për hirtë vërtetës ka në disa pjesë të qytetit, jo si rezultat të kufizimeve, që bëjmë nga ne, por si rezultat i shpërdërimeve nga ana qytetarëve. Pavarësisht deklaratave faktet flasin vetë, uji i pishëm në lagjen Treherojnë të mungon shumë orë gjatë ditës. Përgjithësi kjo e institucionit të ujqjellës kanalizimeve, detyrat e cilit është furnizimi me ujë të pishëm për të gjithë banorët që e paguajnë këtë shërbim.